Olha. Olha, esse aqui é o espaço de prisão. Punën, qyshe hupe punën mëre? O, unë jam mjeshtër i kjerën. Mjeshtër i ujët. O, unë jam mjeshtër i ujët. Po? Kesh të shku me nërejt një qeshme, se dhe kushtet i kam katastrof. E bëllëgzua që i për fitet dhe pore. Sot komën, nesër do krytë në shtë. Komën, veç e kom kris pak. A moja ka vlejë se i mura 1200 euro. Po ti nesër mytë është krejtë! Që shkome në të një avë? Unë nuk kam djavë shumë e him punë. Asë nuk di me vjetë. Unë me nëzimë sula këtë zanotë flishtë edhe ti më thunë nuk banë kështu. Ha dhe kalëtëm të qështë duhet. Ti po menë që për knasë në avëna. Oh, kërë!